Shikues të syri piknet për shëndetje, në intervjistën e ditës sot jam studio me zonjën Voltana Ademi, kryetare bashkisë Shkodrës. Mirë se erdhët. Faleminderit shumë për ftesën, mirë se u gjeta. Kënaqësi. Zonja Ademi, në 2 prill të 91-shit, qyteti i Shkodrës u trondit nga ajo që njihet ndryshe si masakra e fundit e komunizmit në Shqipëri. Bujar Bishanaku, Arben Broci, Nëzmi Kryeziu dhe Besnik Ceka ishin të vrarë të asaj dite, të shpallur sot martirë të demokracisë. Pyetja e parë, kush i vrau 4 djemë të rinj në Shkodër 28 vite më parë dhe pse kjo ngjarje ka mbetur edhe sot pa autor? Keni parasysh që bëhet fjalë, jemi në prag apo në ditët e para të lindjes së lëvizjes demokratike në Shqipëri dhe kuptohet që gjatë asaj kohe, gjatë turbullirave që ofse mund të quaj kështu, apo levizjeve që filluan herët në dhjetor dhe në janar e më pas edhe dy pridhi i vitin 1991 kanë qënë po themi levizje dhe para të njerëzve pikrisht për kundrejt një sistemi që akoma vazhdojnë të në gramat e fundit të mantë të pushtetin dhe kuptohaj që në atë periull pushteti vazhdojnë të mbahej përsëri nga komunistët dhe nga partia komuniste, kështu ka qenë, domethënë. Unë jam një ndër ata student që në shkollën Jordan Misja, sepse aty filloi në fakt lëvizja, bashkë me mësuesit dhe me të gjithë studentët, ne të gjithë bashkë, u bëm në fakt në një demonstrim paqësor. Dhe nuk, kusezi nuk mendohej që të ishte një përgjakja, apo një, po themi, një përplasje me forcat e sigurimit të shtetit, policore, edhe civile gjithashtu, se kanë qenë, kështu ka qenë atëherë. Dhe kuptohej që, duke qenë një lëvizje paqësore, as kur se mendohet e atëherë, që mund të kthehi pikrisht në një ngjarje, që vazhdojmë sot edhe të përkujtoj me keqardhje, me dhimje, sepse humbën jetën, 4 djemë, të 4 familjeve shkodrane, të angazhuar, 10 jo angazhuar politikisht, por që ishin aty pikrisht bashkë me fëmijët, me njerëzit e vet, me të rinjt për të mbështetur, sepse populli u bashkua për të mbështetur fëmijët e vet. Dhe kështu ka qenë atyre, fillojnë në një mëngjes në orën 9 dhe ata u bashkuan diku nga Drejka, sepse të gjithë prindrit fakt ishin shqetësuar për ato që farë pëndolte. Dhe ngjarja atëherë ka qenë e dhimbshme, forcat policore u vërshuan me njerëzit. Ata përdorën kamshikun, përdorën edhe instrumentet e tjerë të dhunës. Por pas, çështja ka degraduar diku nga e vona edhe me të shtënë armësh, për sa kohë që vendin pastaj të studentëve e zuri populli. Dhe atë ditë ka ndodhur pikrisht për të ne të gjithë që kemi qenë atëherë, në fakt s'ka pasur asnjë arsye që të kishte të shtënë, për sa kohë që ishte një demonstrim. Fakti që ushtrua u dhunë që në momentin e parë, kjo degradoi dhe precipitoi dhe kuptohej që kur ka përdorim të armëve, siç ishte atëherë, fakti që u vran pikrisht këta 4 njerëz, kanë qenë Arben Broci ishte një ndër ata që ishte i angazhuar në ishte në lëvizjet e para demokratike, në lëvizjet e para studentore, në takimin me Ramiz Alin gjithashtu. Gjithashtu edhe të rinjtë të tjerë apo të tre dëshmorët e tjerë kanë qenë punëtorë dhe njerëz që në fakt e kanë dashur dhe kanë dashur lirinë, disa nga ata edhe të përsekutuar nga sistemi. Pra, fakti që ishin këta njerëz që u sulmuan dhe u goditën me plumb, kuptohet dhe i vran mes sheshit, kuptohet që në atë kohë kush ka pasur pushtetin dhe ka urdhëruar pikërisht atë mban përgjegjësin, që në fakt asnjëherë nuk doli në dritë. Me gjithë kërkesat e vazhdueshme edhe sot, të gjithë familjarët kërkojnë biles njërin nga dëshmorët, Kryeziu, i cili pati mundësinë të jetonte disa orë, ka dhënë edhe dëshminë vetë, jo vetëm medjave të huaja, vetëm agjencive të huaja që ishin atë kohë, duke kërkuar që njerëzit që ishin dhe dhanë, apo nuk i lejuan këta të demonstronin, morën megafonit, i dhunuan të mund të nxirreshin para drejtësisë, dhe kuptohet akoma sot nuk është hedhur dritë. Në atë kohë, ministri i brendshëm ka qenë Gramos Ruçi, dhe është një ndër ata që u akuzua nga gjithë populli, u akuzua për vite me radhë nga gjithë populli pikrisht, sepse duke pasur nën hyqmin e vetë, se kështu ka qenë, jo nën përgjithësin, po nën hyqmin e vetë, përdorimin e të gjithë infrastrukturës komuniste të asaj kohë, ai e përdori,
për kundrejt njerëzve që kërkon një aspirim dhe të drejta për liri. Dhe fatkeqësisht ajo që të them shumë sot, edhe duke fituar që nga unë e re, imagjinoni në atë kohë, isha në vitin e dytë gjimnaz. Dhe të gjithë ata që pasuan dhe janë akoma gjallë sot, edhe prindrit tanë, është e dhimbshme edhe për një popull, për gjithë popullin e Shkodrës, mendoj edhe për gjithë Shqipërinë që ne nuk ndonë mësim. Përkundër, si kriminalët vazhdojnë të kemi akoma në pushtet, dhe aq më tej për figura të tilla që duhet të marrin përgjegjësinë edhe politike. Dakor, kur thoni kriminal. Ka fjalën, meqense po flasim për 2 prillin, po flasim për Gramoz Ruçin. Meqense është rasti të flasim me emër dhe me mbiemër në këtë rast. A ne kemi akoma në krye të pushtetit, në krye të institucioneve që në ligjvendëse, dhe kjo është edhe është për vënë kujen, kur i thonë, edhe është e dhimbshme, është e rëndë, është e tepërt. Imagjinoni për ato familje sa rëndë është. Imagjinoni për një popull. Dhe imagjinoni për një aspirat, në që të flasim tani, për një aspirat, që sheh drejtë së ardhmes, që kërkon të shoh drejtë së ardhmes, çfarë modeli ne i japim, në këtë rast një populli me shembull që kena zgjedh për me drejtu vallën. Po kam përshtypjen se këtu kanë përgjegjësi të dyja palët. Nëse të dyja palët ja dalin të bëjnë një ligj për dekriminalizimin, të nxjerrin kriminalët nga parlamenti jashtë dhe nga administrata jashtë, nuk ja dolën kurrë të miratonin një ligj ashtu siç duhet për të nxjerrur jashtë ish. Ka një të vërtetë në këtë që thoni. Një ndër po themi, unë vi nga një familje përsekutuar, po flas nga vetja, për po themi për të argumentuar dhe për të mëshuar fjalëve të vërteta që unë flas. Që do të thotë, ajo që gjithmonë kam pritur dhe vazhdoj të pres, edhe mendoj që ne duhet ta bëjmë, edhe kurse si duhet mos rreshtim, sa do vonë qoftë kjo, çështje që lidhen pikrisht me person me njerëz të inkriminuar. Ilustracioni që kur nuk është përfunduar. Jam krejt dakord. Me një ligj ilustracioni, por jo vetëm, edhe për ta bërë me dije publike që kush ka abuzuar me të drejtat e njeriut, kush ka cënuar të drejtat e njeriut, nuk shpesh argumentohet me faktin e emër të ligjit të asaj kohe, po flasim për kriminalë dhe dënuar në këtë rast. Dhe kurse si në asnjë shtet të botës demokratik nuk për ligjet, pavarësisht se ka pasur një ligj që dënonte në atë kohë fjalën e lirë. Kjo nuk kurse si nuk mund të ndodhë për sa kohë që ka pasur një persekucion të paimagjinueshëm dhe njerëz të sigurimit të shtetit apo njerëz që kanë pasur sjellje të tilla, të cilat në fakt kanë deportuar në familjet tona, kanë përçar familjet tona, i kanë burgosur familjet tona, kanë internuar familjet tona, kanë dhunuar familjet tona, njerëzit tanë, pa diskutim që ata kursesi duhet të përjashtohen, jo vetëm nga ushtrimi i drejtës publike për të pasur një pozicion publik administrativ çfarë do të qoftë, aq më tepër pastaj për të pasur një pozicion politik drejtues. Kjo vlen për të majtë, për të djathtë, për të çfarë do lloj partie, për sa kohë që ne duhet të bëjmë kryeministri Rama për të mbështetur individ të tillë. Ka një politikë të kryeministrit Rama që ti mbështes? Individ të tillë e keni fjalën për çfarë individ? Për këta që kanë qenë antar të sigurimit? Për këta që kanë shërbyer për para viteve 90. Tani, në qoftë se ne do t'i shohim pak... do të bëjmë një paralelizëm me ato çfarë ka ndodhur në Shqipëri këto 30 vite dhe me çfarë ndodhte në Gjermani pas luftës dytë botërore. Dhe çfarë u bën atë shtet dhe çfarë u bën në periudhën e demokracisë. Ne nuk arritëm kurse si që të vëmë pikat mbi i kur i thonë për çështje që lidhen pikrisht me krijimin e hapësirave për njerëzit e pastër. Dhe kur them për pastër bëhet fjalë vetëm për atë brez, por edhe brezin e dytë që pason. Në familje të cilat ata kanë po themi kanë ushtruar dhunë dhe kanë përdorur dhunën për të shambur po themi të lirit dhe të drejtat, sigurisht duhet ketë jo dënime, kurse si, nuk flasë për këtë, por të ketë edhe një po themi një regullim kur bahet fjalë për prioritetin që njerët dhe tjerë kanë për kundrejt të gjitha tyre që ja dhap mundësin pushtetit a kishin, por ata kurse si nuk e banë për kundra si ata ushtruan dhunën. Dhe këtë e ka bërë Gjermania, këtë ne nuk e kemi bërë. Kështu kjo vlen edhe për brezin që e ushtroj dhunën, vlen edhe për brezin pasardhës, dhe duhet të dal këtu që ne kemi jo vetëm në pushtet apo në drejtim në legislativ dhe në ekzekutiv gjithashtu, për më kujtojt Linka Çuku tani, me qënë se u hapë këtë diskutimi, ne kemi një thirje, në që se mund të quaj pikrisht, këtyre strukturave që kanë qenë aktive, por edhe të bive të pasues, që kurse si nuk mund të kenë një frym, përsa kohë janë rritu në atë kohë me atë frym, që në fakt frymëzon, nuk frymëzon për të drejtat, por frymëzon për, po themi, një shtet i cili kërkon që të sundohet edhe të, po themi, të kontrolohet
deri në Qeliz, deri tek Luga e Shtëpisë, ashtu sikurse në fakt ishte periudha e sistemit, edhe po jetojmë pak nga pak. Unë mendoj që pak nga pak të gjithë ne po jetojmë. Teknologjia na jep edhe më shumë këtë mundësi sot, edhe mendoj që është edhe më e lehtë për pushtetin për ta ushtruar këtë. Zonja Ademi, mund të më thoni si u kthye kryeqendra e Veriut, qyteti u morit në qytetin e Kronikës Zez, ku në 8-9 muaj të fundit janë 11 vrarë dhe asnjë autor për para drejtësisë. I nderuar, dua të ndaj dy gjëra. Shkodra mbetet një ndër qytetet më të bukura në Shqipëri. Shkodra mbetet kryeqendra e Veriut, por Shkodra mbetet mbetet vendi i humorit, kur nuk e shan mbi diktatura komuniste. Sigurisht edhe ngjarjet e tilla, Shkodra diti mbijetoi dhe diti përballoi, pavarësisht vështirësive ku ndodhet. Po pse arriti domun këtu? Fakti që ne po përballemi me një situatë të vështirë kërkon tregon një sensibilitet që qyteti dhe qytetarët e Shkodrës e kanë. Unë në gjatë këtyre ta them, edhe këtu doja të dilja pikërisht për ta shpjeguar këtë që po them. Ngjarjet që ndodhen në Shkodër, po të themi, po të shohim, sigurisht janë të ngjashme me ngjarjet që ndodhin në Elbasan, janë të ngjashme me ngjarjet që ndodhin në Vlorë, ndoshta janë në Vlorë janë më të rënda. Nëse shohim numrin e të zhdukurve apo të vrarëve apo të atentateve që ndodhin, apo edhe të presionit që krimi bën pushtetit edhe në mënyrë të hapur, apo edhe me Durrësin, apo edhe me Tiranën, nëse shohim kështu. Por fakti që Shkodra e bën këtë me dije dhe me sensibilitet publik, dhe ngrejzërin për këtë, dhe unë duat kujtoj, po marrë një rast, ka qënë Shkodra, ndër të vetë me qytetën në Shqipëri, ku Hoxhallarët dhe Prithërinjtë, dhe kam fjallën këtu për kryemiftiun në Shkodrës, e kam fjallën këtu për arqipeshkvin e kishës katolike në Shkodër, dolën pikrish për t'i dhënë zë të drejtës për t'jetuar dhe për të mbrojtur të drejtën e njeri. Po, por kjo nuk e ndryshoj situatën. Sigurisht, por nuk ka ndodhur në një qytet tjetër. Dhe kjo do të thotë që në Shkodër është situata më e rëndë se kudo tjetër. Kjo do të thotë që Shkodra vazhdo të ketë sensibilitetin dhe dëshirën e vullnetit mirë për t'ia kthyer, për t'ia kthyer jetën normale qytetarëve. Tani, kjo për të ndarë pikrisht nga ky konteksti që është shumë e rëndësishme që mendoj nuk ka dalë ashtu si që duhet dhe nuk dua kursesi dhe unë nuk e pranoj kursesi që Shkodra të trumbetohet si vend një vend ku ndodhin gjarët e tila. Për kundrazi, Shqipëria po mbulohet. Kjo nuk e letëson pozitat. Kjo nuk e letëson. Fakti që ne mund themi që është dhe Elbasani keq, nuk e përjashton faktin që... Nuk e thash këtë. Apo jo, që Shkodrës ka probleme. Pastaj, edhe unë nuk jam të gazetarët që gëzojmë kur përmend shifra për kronikën. Është trisht, është të diskutoj këtë alën, absolutisht, absolutisht, biles unë ju kam ndjek edhe në atë çfarë ju transmetoni në rjet, të thuash të vërtetën, mendoj që është një detyrim edhe përgjegjësi dhe jo çdo kush e thot sot. Prandaj ajo që ndodh në Shkodër është vërtet, është e rëndë. Edhe këtë ne duhet ta pranojmë të gjithë. Kur bëhet fjalë për sigurinë, rëndin, kriminalitetin, mafjen, kontrollin dhe presionin që bëhet mbi biznesin dhe qytetarët, mbi pushtetin, korrupsionin, po i them të gjitha sepse mendoj që në një sistem të gjitha lidhen, ushtrimin ose mungesën e ushtrimit të kompetencave të institucioneve ligj zbatuese, duke filluar këtu me institucionet të tilla si policia e shtetit, organet e prokurorisë e me radhë, që duhet, po themi të ndërmarrën, mendoj disa hapa më të thelluar lidhur me situatën në fjalë, por edhe institucionet e tjera, qofshin këto edhe parti politike, qofshin këto edhe personalitete politike. E kam fjalën këtu edhe me të gjithë të zgjedhurit të Shkodrës. Ka imunitet krimin në Shkodër, grupet kriminale, ka imunitet politik? Fakti që nuk po ndërhyet dhe nuk po, po themi, nuk kemi lëvizje që hapin apo sjallin dritë mingjarjet, sidomos kote fundit më ka bërë shqetësuese dhe mendoj që ka alarmuar të gjithë qytetarët të cilët në fakt e ndjejnë këtë frikë dhe këtë presion. Djeja, thanë zotit Basha në Shkodër, një nga tregtarët që takoj, nuk dalim do të pim kafe, i tha. Pikrisht, kjo nuk është e thënë nga kryetari bashkisë, unë, një person edhe politik në të rast, por është e thënë nga një qytetari tjerë. Dhe po të thoni, po të shkoni dhe takoni dhe biznese, ne kemi një numër të rritur të bizneseve që janë larguar dhe emigrojnë jashtë Shqipëria. Ne kemi një numër të rritur të klasës së mesme,
në Shkodër që janë larguar nga Shkodra, që kanë punuar. E them, nuk po them për ata njerëz të varfër që sigurisht kanë një motiv të fortë për të emigruar. Pra po flasim për një klasë intelektuale që e ditur, që ka filluar të mungojë kjo drita apo hapësira për të marrë dhe frymë. E kuptohet që kush e bën këtë, pikrisht pasiguria që jep një ardhmë e munguar, për sa kohë që nuk jepet informacion dhe nuk ka një dieni të vërtetuar dhe të saktësuar nga institucionet që duhet ta bëjnë ato me dije publike, kur bëhet fjalë për hetimin, parandalimin e me radhë dhe ngjarjet kanë pasuar njëra tjetrën, e sigurisht tani ndodhemi përsëri në një situatë, mund ta them amullie. Pa një të vërtet. Nuk i di këto ministri brëndshëm, drejtori i përgjithshëm i policisë, ju jeni nga kryebashkiaket e guximshme, po e them në këtë formë që ja thatë edhe në sy, por që u përpoqën ta relativizonin disi dy drejtuesit e policisë. Ajo që nuk më ka pëlqyer, dhe do jem prapë drejt për drejt, dhe nuk kam nuanca, në këtë që them, nuk kam nuanca mlefi, dhe nuk kam nuanca të një pozicioni për balle politike. Po e theme të njëtën tonalitet si unë kur ju drejtova ministrit të brëndshëm, unë mendoj që jo që kushdo qoftë në qeveri ka detyren dhe përgjegjësinë për të ekzekutuar dhe për të ushtruar përgjegjësitë që ka marrë përsipër. Që do thotë në këtë rast, Ministria e Brendshme, Drejtoria e Përgjithshme e Policisë, duhet të ndërmarrë më një herë të gjitha instrumentat e nevojshëm, e i cilësoj 10 herë kam thënë, të specializuar, sepse ndryshe në përsëri do të kemi atë që nuk po arrim e para, që se mund të marrim për bazë atë justifikimin që nuk po arrim me gjithë punën që po bëjmë. E dyta, fakti që ka deklaratët të tila që janë banda që polajnë hesapet, e thënë nga një person me përgjegjësi politike dhe shtetare është katastrofë. Po ka dhe deklaratat tjera të hanë kokën me njëri tjetërin, ja? Dasa po do të thosha, imaginoni, dhe është e ngjashme, është copy-paste, është kopja, është njësoj, kopja e kësaj është ajo që një pasqyrë tjetër thot, ajo e kryeministri që thot hëngshin kokat e veta. Tani, në një shtet ligjor dhe në një shtet ku mbrohen të drejtat e njeriut, kursësi, ne kemi detyrë të mbrojmë njerëzit e lirë, njerëzit e mirë, por edhe ata që për një arsye apo për një tjetër janë pjesë e grupeve kriminale. Kjo është detyra e shtetit, është një rregullator dhe duhet të garantojë zbatueshmërinë e ligjit. Me vështirësi që ka, sigurisht. Por kursesi, deklarata, dhe kjo është deklarata që argumenton dhe jep përgjigje pyetjes tuaj, që do thotë ose nuk janë marrë përgjegjësit dhe nuk e çan askush kokën për çfarë do thotë dhe nuk e kupton fare çfarë do thotë, dhe kjo do thotë që ne do mund të shkojmë drejt një anarshie që vetëm sa po ka filluar dhe amullie që do ta shoqëroj, sepse hëngshin kokat e tyre, atëherë do presim kush do të jetë koka e rradhës, larg qoftë, është e rëndë kjo që është të thanun. Dhe nga ana tjetër, fakti tjetër tregon që varianti i dytë, ose janë, domethënë, të papërgjithshëm deri këtu, dhe varianti i dytë është që kanë arsye të tjera, që janë edhe arsye të lidhjes, sikur se janë bërë të fakte dhe me dije, ndoshta edhe nga dosjet, ne do marrim tani edhe shembuj që kemi nëpër qytetet e tjera, edhe dosjet kriminale ku elementë politikës janë të përfshirë aty, është e thjeshtë, domethënë, sepse fundi-fundit kaq informacion kemi dhe mbi këtë duhet të gjykojmë. Lidhjet e politikës pastaj janë, është e vetmja, po themi, i vetmi përfundim që të çon për të argumentuar mos lëvizjen e strukturave në mënyrë të specializuar dhe të duhur edhe në kohë. Mos mungesa e parandalimit është shumë e rëndë, dhe aq më tepër fakti që për një periudhë kaq të gjatë, dhe duhet ta them me gjithë angazhimin, të paktën me sa unë kam verifikuar të drejtuesve në Shkodër, zinxhirin që u pushua, të drejtuesve në Shkodër, të një dy drejtuesve në Shkodër, jo më tepër, unë me ata kam pasur kontaktin, të angazhimin që ata kanë pasur, përsëri ata nuk kanë arritur, biles, ndoshta mendoj që edhe në shumë raste ata mund të jenë penguar, apo mund të jenë edhe kontrolluar, që se mund të them kështu, në ushtrimin e funksionit të vetë, sepse kur nuk jep dikujt instrumentat për të bërë këtë, kur nuk jep dikujt, po themi, angazhimin, nuk mjafton angazhimi politik me gojë, apo angazhimin institucional, angazhimin me një infrastruktur për të bërë të mundur zbulimin. Dhe kjo është një detyrë primare e atyre që e kanë detyrë për të bërë këtë. Kur i thatë Zotit Leshaj se ndjeni e kërcenuar e kishit mënyrë simbolike? Faleminderit shumë për pyetjen, edhe mendoj që duhet ta ripërsëris për ta bërë edhe një herë të qartë. Unë fillova përgjigjen, fillova, po themi,
ngritjen e zërit, nëse mund ta them kështu, tim duke thënë këto fjalë, dhe po e ripërsëris. Unë flas këtu e para si një grua. Flas si një nën, flas si një qytetare e Shkodrës dhe pastaj si një kryetare e bashkisë së Shkodrës. Pra mora zinxhirin nga njeriu më i thjeshtë, duke personifikuar me atë që është ndoshta ndër qenjet më të brishta, që preket në një sistem sa do demokratik qoftë, në çfarë do lloj vendi, gratë janë vulnerable, janë pjesë e rëndësishme e familjes. Përfaqësojnë, po themi, gjenezën e shoqërisë tonë, në kuptimin edhe duke filluar nga familja. E pastaj edhe drejtues, duke e bërë veten, duke e vënë atë në atë pozicionin që un kam. Dhe fola pikërisht në këtë zinxhir komunikimi dhe thash, un flas kështu me ndjesinë që kam, duke u ndjer e fiksuar dhe duke sjell këtu zërin e të gjitha atyre të cilët unë përfaqësoj. Me këtë doja të thoja dhe sjella zërin të gjithë qytetarëve dhe ata atij qytetari që kur e takoi kryetarin bash, ai tha një të vërtetë. Ai nuk tha asgjë më tepër. Unë përcolla zërin e të gjithë atyre që unë ndjej në kafene, në rrugë, në familje, në komunikimin e përditshëm, në pritjen me qytetarët e me rradh, në takimin me biznese gjithashtu, në takimin me të gjithë ata që punojnë në fshatrat dhe në komunat tona. Dhe ndjenësia me rinin, zotë harrojmë kur, pra janë pikrisht ndjesi dhe gumëzhin qyteti me këto muhabete, gumëzhin qyteti me këtë ndjesi, e ti kush duhet ta thoj këtë? Unë kam një detyrë në këtë rast. Duke marrë një përgjegjësi, sa do, po themi, e vështirë qoftë, unë duhet ta quaj të vështirë, duke marrë këtë përgjegjësi, unë kam për detyrë dhe është me pakta që unë të mund të bëj që t'i drejtohem ministrit me këtë. Këtë mendova dhe unë, zonja Ademi foli në emër të qytetarëve të cilët e kanë votuar dhe zgjedhur në kryet bashkisë. Por e risolla sepse jo më larg se sot gazetari investigativ Artan Hoxha ka deklaruar se ju jeni kërcënuar nga bandat në Shkodër personalisht. Edhe mbrëmë kanë bërë këtë pyetje. Tani nuk është e para një herë në çdo rast dhe eri përsëris, në çdo rast, kur kam pasur problematikat të tila që lidhen me cënim thyërje, apo me rastet të tjera që kërkojnë një farë mënyrë një hetim të theluar dhe kërkojnë angazhimin personal, timin, si administratore e qytetit herë, pikës pari, për pozicionin që kam. Edhe për çështje të thjeshta administrative, unë jam drejtuar pa diskutim prokuroris, jam drejtuar gjithmonë edhe policisë së shtetit. Edhe për çështje që kërkojnë edhe një rregullim, që janë edhe konflikt i një jetë të përditshme, të punës së përditshme, sepse ne përballim, është normale. Dhe për atë në fakt, për atë që mbajmë kemi atë pozicion pikërisht për të marrë me këtë çështje. Apo jo? Dhe sigurisht në çdo rast, mua nuk më ka munguar, përkundrazi, unë besoj tek institucionet dhe mendoj që institucionet janë pjesë e rëndësishme e, po themi, e gjithë sistemit ton, nëse ne duam të ndërtojmë këtë. Por nëse kjo informacion është i vërtet, mund të ketë rrjedhur dhe nga policia. Tani, në asnjë, unë nëse kam një të vërtet, unë e them publikisht, nuk kam të tilla shqetësime, me thëmë të drejten. Biles, unë e kam bërë edhe me zotë lartë në momente që kam pasur një nevoj për të folur, sigurisht. Pra nuk është rasti im, i familjes time, apo i dikujt nga të afërmit e mi, për kundrazi, unë di dhe nga jo që them në Shkodër, di që institucionet dhe pushtetarët në Shkodër, por them, jo vetëm drejtues në institucionet e tjera, por edhe administratë thjesht, në sajt të presionit kriminal, mendoj që shpesh herë ata nuk kanë mundur të ushtrojnë funksionin e vet ashtu siç duhet, se nuk është të thënë që të, po themi, të marrin, të merren, të merr, nuk është rastim, të merren, po themi, të merren armët dhe të kemi vrasje për të argumentuar një gjë të tillë, përkundrazi. Fakti që ne kemi një nivel kaq të lartë të rritjes së korrupsionit, ne kemi një nivel kaq të lartë të ndryshimit të drejtuesve në të gjithë strukturën shtetërore në Shkodër, me dhe pa urdhër, me dhe pa arsye. Ne kemi ministrin e brendshëm. Shkojmë tek, ne kemi ndryshime të ministrave të brendshëm me dhe pa arsye. Edhe në saj që mendoj që ka qenë presion edhe aty është një presion politik. Prandaj kur kam thënë të gjithë pushtetarët janë nën presionin politik, kjo fillon që nga poshtë tek ai drejtori më i vogël e përfundon deri te kryeministri. Dhe më thoni mua pse Xhafa duhet të jepte dorëheqjen, se kishte punuar mirë, ndërkohë që Sajmir Tahir do deklaronte, do dilte të nesër në deklaratë për shtyp. Ka pasur ndonjëherë ndonjë shpjegim kjo? Edhe tani un prapë kthehem dhe kur e kujtoj ndonjëherë them cila ishte arsyeja. Sigurisht ka shumë pikë pyetje.
E prandaj unë mendoj që presioni krimi i bën pikëspari një herë fillon te kryeministri, pastaj mbaron tek i fundit, që sigurisht të fundit sado të ndershëm qofshin, kushdo qofshin, të majt dhe të djathtë, ata do të ndihen në presionin e krimit për sa kohë që fillon nga sipër. Po bëheni gati për një mandat të dytë në Shkodër nëse Partia Demokratike vendos të hyjë në zgjedhjet lokale? Çështja e zgjedhjeve në fakt është një çështje politike, po themi e rëndësisë veçantë sot, aq më tepër që jemi në një krizë të thellë kur bëhet fjalë për kërkesat që opozita ka, kur bëhet fjalë për detyrimin që ne kemi si Shqipëri për të pasur zgjedhje të lira dhe të ndershme. Dhe kuptohet që prej këtu fillon i gjithë zinxhiri që pason atë që ne themi një shtet demokratik dhe një Shqipëri se Europa, me qënë se dhe sot jemi edhe me 2 prill. Tani, procesi, ne flasim për zgjedhje, ne nuk kemi filluar akoma në partinë tonë të flasim për zgjedhje vendore, që do thot në kuptimin po themi, e përcaktimeve të sakta, por ajo që duhet them është kjo, që unë jam antare Partisë Demokratike, jam kryetare Bashkisë së Shkodrës, jam e zgjedhur si e tillë, ne do përpiqemi të gjithë së bashku që të garantojmë dhe të shkojmë drejt një procesi që të garantojë qytetarët për të zgjedhur dhe për të zgjedhur të lirë. Kjo mbi të gjitha është parimore, është sublime, është s'ka rëndësi se kush do të marrë, po themi, pozicionet drejtuese e para. E dyta, në që se referohemi qytetit të Shkodrës, ne shkodranët, dhe unë jam një ndër shkodranët, kemi marrë përsi për një barjet vogël në 4 vite opozit të vështira, dhe kemi arritur që, po themi, me nderë dhe me, po themi, me përkushtim, me shumë përkushtim, duke pikërisht, duke mbrojtur shumë të drejtat e qytetarëve, të drejtën e zbatimit të ligjit, duke qenë konsekuent në atë çfarë jemi munduar të bëjmë me mundësitë tona. Edhe këtë e them me shumë kompetencë dhe me shumë fuqi, me mundësitë tona. Ne nuk kemi pasur mbështetje nga qeveria. Ne kemi arritur që ta menaxhojmë qytetin tonë. Dhe fakti është që programi jon politik dhe i zhvillimit vendor sapo ka nisur. Ne kishim një reformë të vështirë administrative territoriale, kemi kaluar hapa të vështirë dhe kemi filluar tani, po themi, hapa drejt zhvillimit. Me këtë dua të argumentoj faktin që mandati jonë nuk është një mandat katërvjeçar, programi jonë nuk është një program katërvjeçar, është një program që vijon dhe shef zbatimin e ti në një strategji të zhvillimit territorial që Shkodra e ka. E prandaj, në momentin e duhur, sigurisht, kjo do të jetë publike dhe do të diskutohet publikisht me qytetarët, por të mbledhë dhe mendimet e tyre mia të çfarë do të jetë në të ardhmen. Fundit, shkurtimisht, se sa të tillë kam dhe kohën dispozicion. Duket se ja ka vënë syrin Shkodrës kryetari i Partisë Socialiste dhe kryeministri i vendit Zoti Rama. Njëherë deklaroi se nëse Partia Demokratike dhe opozita nuk do të merrte pjesë në zgjedhje, do t'i fitonte të gjitha bashkitë, dhe më pas deklaroi se edhe në bastionet, po e them në këtë formë siç është Shkodra e Partisë Demokratike, socialistët do të fitojnë në 30 qershor. Ju jeni gati të vendosni bast publik që nëse zgjedhjet mbahen të lira dhe me rregullat të qarta loje, Edi Rama dhe Partia Socialiste nuk e fiton Shkodrën? Tani unë nuk jam një njeri i basteve dhe i batutave, me thënë të drejtën. Gjithsesi, është simbolike. Bilesi refuzoi në mënyrë publike të luajturin, qofse mund ta them kështu, me qytetarët në mënyrën e, po themi, se si i drejtohet kryeministri i Shqipërisë qytetarëve të vet. Kjo vlen jo vetëm për Shkodrën, por vlen për të gjithë, sepse mendoj është mënyra më harbute dhe më pa denjë për një drejtues që pretendohet që të jetë, po themi, udhëheqësi. Dhe imagjinoni që sikur të në gjithë ne të kishim shëmbëllëtyrën e këtij drejtuesi, se si do të ngjante ky vend jon, apo kjo familje jon, dhe sa e pa formë. Prandaj me shumë vështirësi ne vazhdojmë ta marrim atë fort pikërisht atë çfarë është konservatore në kuptimin e respektimit të njëri tjetrit edhe të folurit bashkë të komunitetit. Unë mendoj që ajo çfarë thot kryeministri vazhdon të jetë një batutë e përdorur pa vend, ironike, e keqe, përbuzëse, dhe që nuk merr në konsiderat fare atë çfarë aspirojnë njerëzit. Kjo është e para, është ajo çfarë un kam. Tjetër më jep, po themi, ndjesinë e njeriu që vazhdon të tentojë të kontrollojë më shumë se sa tepësia që ka, që do të thotë që ka të gjithën, po prap kërkon
na kontrolloi dhe lugët edhe pirunjt e shtëpisë, ëh, si shokuen ver. Pra, kërkon që të shkoj, është në ekstrem ti thuash qytetarëve të tu, të gjithë shqiptarët, ne do i marrim të gjitha çka do thonë. Ti duhet të thuash që çfarë të ofroj unë, ku si do zgjidhun çështjet ekonomike, si do që zgjidhun çështjet e emigracionit, si do që zgjidhun çështjet e mungesës së investimeve të huaja, mungesës së investimeve të brendshme, çështjet e korrupsionit e me rradh. Ka problem çështjet e ligj, e zbatimit të ligjit, por edhe të drejtave, edhe çështjet e të gjithë hierarkisë ligjvendëse, por edhe ligj zbatuese ku bëhet fjalë. Tani ajo çfarë unë dua t'i them është që kalojnë ditët edhe gjithmonë më shumë vonë, bëhemi gjithmonë vonë për dorëheqjen apo për largimin e tij dhe kjo gjithmonë vazhdon të jetë dhe të agravojë situatën e Shqipërisë. Pastaj kjo do të thotë që nuk bëhet fjalë që nesër ne do kemi zgjedhje me kryeminist Ramën përkundrazi. Kjo është e pamundur të ndodhë në Shqipëri, në kushtet në të cilat ndodhemi ne, kjo është e pamundur. Prandaj batuta bie poshtë, kurse si, unë mendoj që ajo që është e rëndësishme më thanë është që njerëzit të shkojnë të votojnë e para të lirë dhe pastaj të dëgjojnë, të marrin shënime me veten e vet, të vlerësojnë me veten e vet kush është zgjedhja tyre më e mirë, për atë çfarë ata duhet të bëjnë dhe duan të vendosin për komunitetin e vet. Kushdo qoftë kandidati që ata kanë, kushdo qofshin ata që kandidojnë, por duhet të kenë vlerësimin maksimal dhe njerëzit duhet ta bëjnë këtë. Me sa më shumë vetëdije gjithë secili prej nesh të gjykojë dhe të marrë kohën për të vlerësuar, aq më mirë do të kemi ne, nesër pushtetar, të zgjedhur, kryetar bashkish dhe drejtues në po themi në shtetin tonë dhe në administratën tonë publike. Unë falenderoj, ne si që kisha në studio. Falenderit shumë, edhe falenderit sot më 2 prill, sepse me doj që është një ditë e shënuar dhe meriton vëmendjen e vetë nga të gjithë, edhe nga mediat në Tiranë. Jo mund të isha në studio, falenderit njërë. Shë me zojnë Voltana Ademi, kryetare bashkisë së Shkodrës, ishte kjo intervista e radhës në syri.net, bashkëmiropafshim.